Bloku i palatëve parafabrikat në Durës, një investim ky viteve 80, nuk ka njohur prej shumë e shumë vites në dërhyrin e bashkis për të kryer në të punimet riparuese, aktet vandale të gjuetarve të skrapit, por edhe efekti ko kanë bërë që këj blok banesas të degradoj dita ditës. Në të ajrë është i padurueshëm, pasi shumica e pusetave nuk kanë kapak, madje në shumë prej tyre kanë birë edhe lullet e egra apo zambakë, duke e bër akoma më të çuditshëm këtë realitet. Si rrjedhoi ujërat e zeza derdhe në mes të asfaltit, teksa këto puseta pak a pak janë shndërruar në gradska për banorët, sidomos në orët e natës, gjatë të cilave në lagje mungon ndriçimi. Të njëjtin fat kanë patur edhe stolat. Këta të fundit më shumë se nga faktori kohë, janë dëmtuar nga indiferenca pushtetit vendor, e cila prej vitesh e kalon këtë zonë të qytetit në mëshirë të fatit. Situata problematike vion me këtë kabin elektrike në të cilin, pavarësisht se thuet rezik vdekje, asë që nga strukturat shtetërore nuk e merë mundin për të ambulluar apo për të izoluar. Në mes të këture problemeve, luajnë dhe rriten fëmijet e kësaj lagje tradicionalit të dursit të sotëm, të mbushur me palma egzotike dhe fasada njura njura.